Me shtë emision e 05 pas pjesës e marketingu, tashmë jemi prapë në studio. Është një cilje veçantë që bashkë me mua në një lidhje direkte do jetë për herë të parë një artist brazilian. Është një cilje veçantë të bashkëbisedoj me Eclésio Ramos de Souza. Përshëndetje, Eclésio. Përshëndetje, Gizon. Eclésio, falënderoj shumë që pranove ftesën të jesh pjesë e emisionin 05 dhe fillimisht na tregot tash sa vite je në Shqipëri dhe çka ju shtyu të vini të jetoni në Shqipëri nga Brazili. Po, unë përpara unë ikë nga Brazilië me 22 vjeç. E këndova unë shumë vjetë, filova me 10 vjetë në Brazilië, edhe gjirova gjithë Brazilië me konserteve, e grupi muzikë popullore, muzikë jazz. E pas 10 vjetë puna, 1.000-1.500 km për ditë, unë ishte pak i lodhur nga situata në Brazilië, mendova për ndryshoj pak energia. Ed è dell'Italia, in Svizzera, buon giro del Portogallo. Ed è su, mi piaceva, dito non mi piaceva su. Or, pas 8 vjet in Europa, quando in Germania, Svizzera, mamma mia, vai a stime, c'è questo shqiptare, mi fa, hai delle scuole esperienze, che sono buco per certi. Erdi unë në Shqipëria e gjeta unë shumë natyra, shumë plazhe, si përqenë mua. Edhe di vënd pa kriminaliteti, di vënd di vogla. Edhe automatikisht ishte atër që kërkova unë, se unë do një vënd di vogla, se nuk do bo bo shumë gjiru, si e bore unë të pare. E unë do një vënd pa kriminaliteti, edhe di vënd me plazhe, normalisht, se një jom brazilian. E gjeta Shqipëria, dhe Qua përqenë shumë. Sto ka qenë sfiduese ta mësosh gjuhën shqipe. Po, Shqipe është me vërtet shumë e vështirë për mua. Se unë flas spanisht, portugalisht, italisht, anglisht, edhe pak gjaponisht, se familja time jetova në Gjaponi. Po, Shqipe me vërtet është ndryshe nga gjitha, që ka një konjugimi pak e vështirë, edhe fonetika është ndryshe. Ed è un gitmon che fa se emri ruga e borga bil, c'è Mussolini, Shuri. Se fonetica è stata in brusca. Por è shumë buco, è shumë ambo. Musica, ku kandoj në Shqipë, bo shumë buco, bo më të buco. Po. E shumë, è shumë. Eclésio, na trego si pas teje cilat janë fjalët më të vështira në gjuhën shqipe. Fjala më të vështirë, ka shumë. Një, gjita, jo, ka shumë, po tani nuk kam në mendje, nuk kam në mendje, një fjallë shumë a vështirë. Po normalisht, ka gjithë mund, kam a vështirë. Lutem na trego tashmë sa i angazhuar me mbrëmje muzikore në Shqipëri. Po, konsertet në Shqipëri, unë jam këngëtare muzika jazz, bossa nova. Ed è normalisht un po' più di sa concerto jazz normalisht è un concerto vogla. E nuk ka shumë publiku njerëz, është 1% publiku muzika popullore, publiku jazz. Ed è un me kitara bo shumë concerto vogla jazz. Po ku kam eventi të madhe, tipo festivali, ato disa festivali të madhe, un bon concerto muzikë popullore me grupi. Po Shqipëria pëlqen shumë edhe muzikë popullore, edhe jazz. Edhe mua pëlqen shumë muzika jazz, normalisht muzika jazz pëlqen më shumë se muzikë popullore. Por edhe muzikë popullore, disa kënga më pëlqen shumë, ka energji e mirë, pozitive. Në Shqipëria pëlqen shumë, mendoj Shqipëria pëlqen të dy gjenere muzika, edhe jazz, edhe muzikë popullore. Eclésio, të lutem na trego si ju priti publiku shqiptar në daljen tuaj të parë. Shumë mirë, duke si publiku Amerika Jugu, normalisht. Shqiptare duke si shumë njerëz Amerika Jugu, pëse no, automatikisht njerëz të plajit, ushimi, edhe ushimi shqiptare duke si shqim brazilian, se a kishë një alarm të gjumë. Edhe kisha, ka shumë ushimi duke si shumë ushim brazilianu, edhe njerëz në grotë, është e një vëndë në grotë, normalisht e ka gjithë mund.
nuk është Shqipëria, me vërtetë duke si Amerika e Jugut, pak në realiteti. Nëse ju themi të zgjedhni në mes publiku shqiptar dhe ati brazilian, e klesio kësë zgjedh? Qa ndryshimi ka? Po, publiku braziliane normalisht janë shumë. Se unë në Brazile, ku filova unë muzika, konsertën e rruga, kisha 5.000 njerës. Edhe ku tje, një kantar pak të famshëm, që në periode bora unë një kanga, edhe të kanga bora famshëm në Veriu, në Veriu edhe në qenë në Brazili. Edhe kisha, normalisht kisha 30.000 njerës, nga 30 dhe 30.000 njerës në konsertëve. Kjo është ndryshime, brazilian, ka shumë brazilian normalisht, se Brazili është e madhe, edhe gjithmonë nuk ka konsertë vogla, dhe gjithë konsertë janë të madhe. Edhe ku erdi unë në Europa, unë për shumë ditë nuk e bora konsertë, se konsertë në Europë janë konsertë në lokali, nuk ishte një realitet ndryshme, me dole se konsertë në lokali janë për muzikante, jo famshë, jo importante, ku ishte vogla. Po pas 10 vjetë në Europa e kuptova që nuk ishe problema për live music dhe në lokali. Se në Brazilië normalisht 5.000, 10.000, 30.000 njerëz për koncertë. Por si energji, një sojë është, qiptarë, kësë i shumë, përqe muzikë, festë, nuk asë një ndryshime. Eklesio, të lutem nga të rego planet tuaja cilat janë, do vazhdosh të jetosh në shtetin shqiptarë? Po, Shqipëria me vërtet e tani është shtëpia time. Unë do jetoj këtu në Shqipëri pa tjetër, dhe do ikë një vënd tjetër për disa koncerte, vizitoj njerëzve, normalisht, po tani, unë ku shikoj në televizion italiana, për shembull, një këngëtar brazilian që këndoj, nuk kam shumë emocion, se brazilian ka shumë. Po, ku shikoj një shqiptare që këndoj në televizion, një konkurs, shumë importante, nuk kam shumë emocion. Duke si unë jam shqiptarë të një. Po një e si shqiptarë? Më fajni? Po një e si shqiptarë të një? Po, unë jam si shqiptarë të një. Edhe unë e more pak kulturë shqiptarë, normali. Edhe? Më të shumë ndryshë. Më të qa ndryshimi që ka nga braziliani e shqiptarë, që brazilian kesen e rrugë, vajzës time që të mos, pa bëjë, pëse ti kesen e rrugë, këshu? Po të bashkë, jo, vetëm të, po të një, unë jam pak mo, nuk kesen shumë në rrugë, të një jam pak mo shqiptare, po normalisht e, unë jam pak shqiptare, pak brazilian. Kam, ku dhe gjohë muzikën e rrugë, do kesen në unë, si brazilian, po si shqiptare, po A jeni duke punuar në ndonjë projekt të ri muzikor? Po, pa tjetër, punoj për shumë projekte muzikore, shumë projekte. Edhe tani, unë kam një albumi. Unë jam një tip shumë perfekcionista. Edhe unë jam gjithë mund që i kontrolloj muzika, nuk e mirë, për të gjerë, gjithë tjetër. Po, unë kam 300 kanga për registroj, për incizoj. Edhe në mes në të kanga kam shumë kanga Shqipë. Edhe do të bëllë këto album, edhe jo vetëm për Shqipë, për lansoj në Shqipërije, po edhe në Brazile, do mërë këto album në Brazile me gjurë Shqipë, edhe Shqipë, edhe Portugalishtë. Do të thotë, albumin do jetë një mix në gjuhën Shqipë edhe në atë brazilione? Një mix, po, një mix, pa tjetër. Edhe muzikanteve, disa muzikanteve e shqiptarë, disa muzikanteve brazilianë, dhe bo një mikës shumë. E shumë e mje, Brazile e Shqipëria i shumë një së bashkë, se keni një energjia duke të shumë. Edhe e krej për fonda mund nga interpretosh ndo një këngë në gjuhën Shqipe dhe pse jo edhe në gjuhën Brazilione? Po, okej. Okej. Njën ditë bukur maj, unë të të kova. Te përri e futë në në lule. Lule te maj po të janë në lova.
Nu-mi turină spii, veți fi mă prunde. O tanie vâschi mastera. Le pe dua per lua stăm-o vlera. Nu te le bucă dite mai. Ore du le canga si le vai. Nu te le bucă dite mai. Ore du le canga si le vai. Tasso cantò in brasiliano. Moro no país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Mas que beleza, em fevereiro, fevereiro tem carnaval. Abençoado de violão. Sou flamengo, tenho uma liga chamada Tereza. Sou flá flá, ela é rei, rei. Sou flá flá, ela é rei, rei. Sou flá flá, ela é rei. Moro em país tropical, abençoado por Deus e bonito por natureza. Mas que beleza, em fevereiro tem carnaval. Puxa violão, sou flamengo, tenho uma nega chamada Tereza. Sou flá flá, ela é rei, rei. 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 Eklesio, falënderit shumë për këtu interpretime live, ishte vërtet kënaqësi që të patëm në lidhje direkte dhe ju presim herave tjera edhe këtu në studio në Ferizaj. Faleminderit, shumë faleminderit, do vi me kënaqësi. Ishte kënaqësi e bashkë. Shumë faleminderit, juve. Me shtë emisionin 05, falënderit që na ndoqët deri në këto momente dhe mos ndroni kanalin, ndiqni televizionin Festina dhe emisionin 05. Natën e mirë.